Prokuroria Durrësit ka ngritur një grup pune në lidhje me shkeljet që janë gjetur në kadastrën e Durrësit. Me anën e një njoftimi për media, organi akuzës, pranë gjykatës së shkallës së parë Durrës, bën me dije se nisur nga faktet e bëra publike, për kontrollin e ushtruar në kadastrën e Durrësit dhe konstatimin e dëmtimeve në regjistrat e pasurive të paluajtshme të regjistruara në zonën bregdetare të Durrësit si plazh, spital, lalës, draç, rodon, etj. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Durrës ka regjistruar procedimin penal numër 582 i datës 1/4 për veprat penale të parashikuara nga nenat 186 dhe 248 të kodit penal. Me urdhër të drejtuesit të prokurorisë është krijuar ky grup hetimor i përbërë nga prokuror dhe oficer të policisë gjyqësore për hetimin e plotë të çështjes.